Rastësi gjejmë numrin e doktorit, ishte president atëherë. Na u përgjigj një zë andej, jemi shtatë artista që vemi për të xhiruar një film në Amerikë, po na duhet një fond prej. Po këtë numrin ku e gjen? Rastësisht. Do vijë makinë nesër t'ju marrë aty, tha, edhe do ta zgjidhim edhe këtë punë, tha, si t'i jepet rasti, tërë qejf ne të veshur bukur, unë Vaso dhe Sherimita. Vjen një Benz, Që na rrëmben të treve. A mos merrte rrugën për nga presidenca. Ani nga Dajti. Rrugën nga Dajti. Vem në zyre gazidetes, në Dajt, rrugën e Dajtit. Ja pra, na hoqën e vesh tash. Urdhroni, tha, uluni, hapi një shishe whisky. Si jeni artista mirë. Po mirë, më për kaq duhet të shqetësoni doktorin ju veç. Po mirë, do na shu rastësia. Mirë, mirë, do t'ja rregullojmë, tha, hajde pim nga një gotë, tha. Na çlirofi nga ju ankthi, tha, po, ç'donim ne këtu e. Edhe vërtet ashtu ndodhi, u bë një mbledhje urgjente qeverie. Na akorduan një fond. Po, na akorduan një fond, s'po e them tash. Ishte edhe koha e firmave piramidale, fati, thash unë unë di zyrën ku e ka Vefa. E kapët ndonjë lek aty? Po, Futën ca. Për të punon mendja. Normal, normal. Ne zinim tavolinën që shikonte nga dritarja e tij. Se në për të pirë që për të pirë. Të Të mos pishim me ngrinim nga njëherë kokën, ja bënim me radhë, një herë unë, një herë Vaso. E një ditë hapi perden vërtet ai. Po. Çfarë janë ata tha artista, po çfarë duan, po ku dim, po si. Si një herë sipër. Si kanë halli. U zgjidh vajtëm në çfarë, po sa për ndonjë kostum, i thamë, Shtatë veta që mos ikim si të ngjajmë si ekip. I pesë aty. Nga sa për shtato, nga një për njëri. Ah, mirë. Aty pastaj u qetësuam edhe.